Përshëndetje, po ndiqni virtual words, unë jam Jeta Kasemi, do të shohim së bashku reagimet e fundit në rrjete sociale, çfarë po diskutohet këtë të në botën virtuale. Zëvendës kryeministja Belinda Balluku në Londër ka nënshkruar me presidentin e Bershë dhe marrëveshjen e huas për ndërtimin e linjës hekurudhore Vorë-Hani Hotit, të cilën e quan një projekt të rëndësishëm jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për rajonin, duke nxitur dhe lehtësuar lëvizjen e qytetarëve. Një zhvillim i fundit, të cilët na e bën të ditur nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale, pikërisht të nënshkrimit të kësaj të hënë për ndërtimin e linjës hekurudhore Vorë-Hani Hotit. Në mesin e kësaj jave, do të kemi në fakt edhe dy samitet e rëndësishme me prezencën e presidentit të Ukrainës Volodymyr Zelensky si dhe samitin e liderëve të Ballkanit perëndimor me 28 dhe 29 shkurt, presidenti I Republikës së Shqipërisë Bajram Begaj në dy vjetorin e agresionit rus ndaj Ukrainës bëri një status të cilën ja drejtonte pikërisht presidenti Zelensky që fliste mbi edhe mbështetjen e Shqipërisë në luftën për liri, dinjitet dhe suverenitet të popullit Ukrainës, të cilët I ka kthyer përgjigje vetë presidenti Zelensky në platformën X, duke falenderuar në veçanti presidentin Begaj dhe në përgjithësi Shqipërinë për gjithë mbështetjen e saj në këto dy vite të luftës, agresionit rus ndaj Ukrainës. Ne vlerësojmë mbështetjen e Shqipërisë dhe presim me padurim sigurimin e një të ardhmeje paqësore europiane si për vendet tona, ashtu edhe për Europën në tërësi, ka shprehur Zelensky në reagimin e tij bashkangjitur postimit të presidentit Begaj në X. Ndërkohë, në platformat virtuale ne shpesh kemi folur për ato që quhen lajme të rreme, imazhe të rreme të cilat janë gjeneruar nga inteligjenca artificiale, por jo vetëm, imazhe të cilat nxirren nga konteksti. Pas edhe vdekjes aktivistit, opozitar të zëshëm të Vladimir Putin më 16 shkurt, Aleksej Navalni në botën virtuale në platforma të ndryshme, ka nisur një mori postimesh të cilat janë duke prishur imazhin edhe janë edhe ashtu siç kanë komentuar njerëzit në rrjetet sociale duke hedhur balt në reputacionin dhe jetën e Aleksej Navalni. Një grup I rrem, një grup mashtruesish në platformën Facebook kanë postuar një letër e cila supozohet e shkruar nga vet Aleksej Navalni Ani drejtuar gruas së tij pak para se ai të ndajë nga jeta të vdiste në burgun e sigurisë lartë në Siberi, ku ai vjonte edhe dënimin e tij në këtë letër të supozuar e cila në fakt është vërtetuar që nuk është e vërtetë dhe është postuar nga një grup mashtruesish në platformën Facebook, flitet në fakt për një iniciativë të liderit të opozitës ruse për të ndihmuar financiarisht vendin e tij Rusinë. Të sigurojmë mirëqenien financiare të vendit, një projekt financiar ku të gjithë duhet të japin para deri në 600 euro apo 641 dollar në ditë, duke tregtuar asete nga kompanitë më të mëdha me ndihmën e inteligjencës artificiale. Pasi viktimat e mashtrimit të klikojnë linkun e postuar në këtë grup në Facebook, ata atyre do u kërkohet të plotësojnë një formular me të dhënat personale, më pas një mashtrues I kontakton ata duke pretenduar se janë një menaxher personal dhe I bindin të investojnë një shumë të caktuar në mënyrë që të fillojnë të fitojnë të ardhurat të shpejta dhe të lehta, dhe kur viktima transferon paratë në investim të supozuar, ato në fakt përfundojnë në duart e mashtruesve, të cilët më pas zhduken menjëherë. Është vetëm një ndër rastet e mashtrimit dhe nxjerrjes në fakt edhe nga konteksti apo përdorimit të emrit të opozitarit rus Navalni për të vjuar në fakt një propagandë të caktuar. Të tjera imazhe të cilat po qarkullojnë në rrjetet sociale që prej 16 shkurtit kur bota në fakt u përball me lajmin se Aleksej Navalni kishte vdekur, ishte edhe një ndër ta, kjo I postuar nga një llogari e një përdoruesi francez të platformës X ku tregonte në fakt atë që duket si Aleksej Navalni duke bërë një përshëndetje naziste dhe që e shoqëronte pikërisht edhe me shkrimin një foto e Navalnit që ndoshta do të projektojë në fasadën e ambasadës franceze, por kanë qenë edhe mediat ndërkombëtare, kanë qenë edhe ato organizata të cilat merren pikërisht me zbardhjen e të gjitha imazheve të rreme në rrjetet sociale, të cilët kanë bërë një kërkim të kundërt në këtë imazh, një opsion që jepet fale dhe motorit kërkimit Google, dhe në fakt kanë dalë në përfundim se ky është një postim I vitit 2012 në një forum rus dhe nuk është Aleksej Navalni, por ishte një protestues I vitit 2012, I cili I është hequr, le të themi nëpërmjet Photoshopit, është vendosur fytyra e Aleksej Navalni në fytyrën e tij. Por jo vetëm kaq,
Postimi është shpërndar një blog në botën virtuale I cili quhet Protesta e Rusisë 2011. Nga ana tjetër ka pasur edhe akuza kundrejt Julia Navalnyas, e cila është edhe bashkëshortja e të nderit Aleksej Navalni. Se kjo e fundit e ka thrashtuar bashkëshortin apo ka nisur një histori dashurie të menjëherë pas edhe vdekjes së tij më 16 shkurt. Kanë qenë postimet një pas njëshme të cilat kanë deneguar imazhin e kësaj të fundit që vetëm pak më parë ka shprehur nëpërmjet edhe deklaratës së saj publike se do të vijonte rrugën e bashkëshortit të ndjer. Imazhe që janë shpërndar kur Navalni ishte një burg siberian e ka komentuar dikush në X, ajo kishte gjetur edhe të dashurin e radhës apo një tjetër që thotë që brenda orëve të vdekjes së saj, grupi të tij, gruaja e Navalnit, bëri foto me Kamala Harris dhe menjëherë gjeti edhe të dashurin e ri. Por sërish, duke përdorur opsionin e kërkimit kundërt, I cili ofrohet nga motori I kërkimit Google, zbulojmë në fakt se ky është një imazh I cili na vjen nga viti 2021. Dhe në 2021 shën qarkullonin thashë theme pasi u shpërndar kjo foto se kishte të bënte në fakt me një tradhti bashkëshortore të Julias kundrejt bashkëshortit Aleksej Navalni, por është një imazh me një mbështetës. Personi në fjalë është një mbështetës I Aleksej Navalnit, edhe një mik I afër I çiftit në fjalë dhe çdo gjë u bë e qartë në momentin kur edhe vetë ky fundi që postoi foton e etiketoi Navalnin në foto edhe shprehu se ishte me atë që Julian e cilësoi në fakt edhe si zonja e parë e Rusisë së bukur të së ardhmes dhe e bashkangjiti hashtagun jam me mikun tim që po lufton me fjalën liri dhe gjithashtu etiketoi llogarinë e Navalnit në Instagram. Kam vetëm disa nga imazhet të cilat po qarkullojnë në botën virtuale që janë cilësuar si propagandë në mënyrë që të prishin edhe reputacionin e Aleksej Navalnit, që në fakt u nda nga jeta më 16 shkurt në burgun e Siberisë, ndërkohë që bashkëshortja e tij Julia Navalnaja në rrjetet sociale ka qenë mjaft aktive duke postuar në vazhdimisht edhe video të ndryshme ku tregonte edhe vimësinë, luftën që ajo do të vijonte pikërisht për lirinë në emër edhe të bashkëshortit të ndjer. Ndërkohë, presidenti I Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden ditën e premte në një dalje të tij përballë gazetarëve në shtëpinë e bardhë, foli pikërisht për përgjegjësinë e Putinit në vdekjen e Aleksej Navalnit dhe atë që ai cilësonte si një moment që nuk ishte I habitur, por ishte tetë I indinjuar me lajmin për vdekjen e Aleksej Navalnit. Për të folur për të tjerë reagime në rrjetet sociale, të cilat e mbërtet virale, një artiste 78 vjeçare e Shën Petersburgut, me të fjalë për Jelena Osipova, është arrestuar ditën e shtunë pas protestës së saj me vetëm një person. Ishte vetëm 78 vjeçarja dhe arti I saj I varu pikërisht në këtë vend që e shohim edhe në imazhin në ekran, ajo në park Erdhim shkoj me pikturën ku shkruaj Aleksej Navalni ndaloni operacionet e Putinit dhe u arrestua nga policia në Rusi, u mbajt për disa orë dhe më pas oficerët e kthyen në shtëpinë e saj. Ka pasur një deklaratë të ish presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump kundrejt princit Harry, I cili vijon edhe jetën e tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Trump ka shprehur se ai nuk e fal tradhtin që princ Harry I bëri gjyqësës së tij, mbretëreshës Elizabeth II, dhe në fakt nëse Trump do të bëj president sërish I Shteteve të Bashkuara të Amerikës, nuk do ta bronte princin Harry. Këto deklarata vijnë disa ditë pasi Harry tha për Good Morning America se kishte konsideruar të bëjë një qytetar amerikan, duke shtuar se nuk e kishte iden se çfarë ndalonte. Ndërkohë që Trump tha për Daily Express, unë nuk do ta mbroj atë. Ai tradhtoi mbretëreshën dhe kjo është e pafalshme. Ai do të ishte vetëm nëse do të ishte në dorën time dhe ishte totalisht I vetëm dhe pa mbrojtje. Vijnë gjithashtu këto komente edhe pas zhurmës kontroversale për statusin e emigrantit të princit Harry. Në sperë, në librin e tij biografik, Harry ka pranuar se ka përdorur lëndë narkotike, të cilët kanë ngritur një debat shumë të gjerë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për jetën e tij në pikërisht në SBA. Dhe kjo që do të presim fakt nëse do të ketë të tjerë reagime të fundit në përballjen mes ish presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe princit Harry, deklarata të cilat kanë ardhur në fakt në media ndryshme në perëndim. Ndërkohë, do të flasim për një situatë që është bërë shumë viral në rrjetet sociale, por që ndoshta për ne shqiptarët mund mos jetë aq e pazakontë sa më duket në syt e perëndimorëve. Me fjalë për këtë ftesë të një çifti të paidentifikuar në dasmën e tyre, një ftesë e treguar dasmorëve, ku në të specifikoi se neve nuk duam dhurata, por ne duam që juve do të na sillni një zarf me $40 për të paguar edhe banketin, ushqimet që juve do të konsumoni në dasmën tonë. Kjo ka qenë ftesa, e cila është bërë virale në rrjetet sociale dhe është komentuar jashtëzakonisht shumë në botën perëndimore.
dikush ka thënë që nëse nuk e përballon dot dasmën, mos e bëj atë. Dikush tjetër ka thënë që nuk kam absolutisht asnjë problem me këtë dhe madje mendoj se është pak e çuditshme që njerëzit presin një vakt të shkëlqyeshëm nga alkol falas, ndërkohë që duhet ta paguajnë vet atë. Ndërkohë nga ana tjetër ne shqiptarët e kemi një praktikë tonë të zakonshme në fakt që le të themi e paguajnë vet darkën e dasmës, në varësi ndoshta e traditave apo se gjithë secili se si e kryen dasmën e tij. Ndërkohë, astronomët kanë identifikuar se cili mund tjetë objekti më I ndritshëm në univers. Bëhet fjalë për një vrim të zezë e cila lëshon dritë 500 trilion herë më intensive se ajo e diellit tonë. Është një kuazar. Kuazarët janë vorbulla verbuese të gazit me lëvizje të shpejtë dhe ultra të nxehtë prodhuar nga vrimat të zezë gjigante. Dhe ky kuazar I veçantë dritohet nga vrima e zezë në rritje më të shpejtë e njohur për njerëzit, një që gllaboron ekuivalentin e një dielli në ditë, sipas edhe observatorit europian Jugor. Për më tepër, kjo objekt I jashtëzakonshëm është parë nga astronomët, është zbuluar së fundmi. Është aq larg dritës së tij u deshën mbi 12 miliard vjet për të arritur tek ne dhe ka një masë 17 miliard herë më të madhe se ajo e diellit tonë. Për të vijuar me një video e cila po qarkullon në rrjete sociale, e tregon një gazetar që po raporton në Norvegji për situatën meteorologjike, por pak dinte ai në fakt se do të sulmohej nga një peshk fluturues pikërisht aty ku ndodhi në breg të detit duke raportuar në fakt edhe për këtë stuhi të erës edhe dalgëve të larta. Kjo video është bërë viral në rrjetet sociale kur gazetari ishte duke folur për kamerën dhe papritur një peshk I fluturon përpara fytyrës dhe I jep një shup plak. E shojmë edhe videon me slow motion. Pavarësisht gjithë shkaje, gazetari në fakt ndonë se mund jetë të rëmbur, a I më pas ka busqeshur edhe është arktuar me të situatë pazakon që I ka dalë gjatë raportimit ti. Për të përmbyllur në fakt me një video e cila na vjen nga ndeshja mes Betis dhe Atletico Bilbaos, është një incident I arbitres ansore Guadalupe Poras, e cila në minutën e 15 të ndeshjes është përplasur aksidentalisht me një nga kamerat në momentin e golit shënuar nga vendasit, duke marrë një plagë në fytyrë. Menjëherë në fushë ka zbarkuar ambulanca, teksa Poras u dërguar në spital për një trajtim më të detajuar dhe për fat mirë ishte një dëmtim I lehtë për të, dhe doli nga spitali dhe tashmë po shijon është e qetë në periudhën e rikuperimit për t'u kthyer më pas edhe ndeshjeve të tjera në cilat ajo do të arbitrojë. Dhe kështu kemi ardhur në përfundim të Virtual World. Si ju kujtoj se mund na gjeni në platformat tona sociale, në Facebook, në Instagram, në YouTube me emrin ABC News Albania. Ju ftoj të klikoni në web faqen tona abcnews.al të na ndiqni edhe në radio në frekuencën 105.m. Mos u ndani nga ekrani ABC News. Bashkë mirëpafshim. Jetë përheqin, dëshirushëm, nën gada!